8.000 lek të reja do të jetë pagesa maksimale e ndihmës ekonomike, pasi të fillojë zbatimi i skemës së re. Drejtoria rajonale e shërbimit social në Shkodër bën me dije se përmes këtij riorganizimi synohet që të përfitojnë vetëm familjet që janë në vështirësi ekonomike. Sasia maksimale do jetë 8.000 lek të reja, pra 80.000, krahas të beneficeve të tjera që merr familja në ndihmë ekonomike, por nga ana tjetër personi familja e cila nuk e meriton faktikisht duhet të dalë nga skema. Të gjithë përfituesit e ndihmës ekonomike do të bëjnë verifikimin e statusit të tyre një herë në 3 muaj, pra zyrës së ndihmës ekonomike në njësitë administrative. Kur të filloj skema re, ky aplikim nuk do të jetë i përshtatshëm muajshëm, do jetë një herë në 3 muaj, dhe dashje pa dashje do të ketë pjesën fleksibël për të rregulluar defektet, sepse nuk do jetë një mënyrë më një hershme, kalimi nga skema e vjetër në skemën e re. Ato do të shkojnë për të bërë verifikimin tek administratori shoqëror në njësinë e qeverisë vendore. Aplikimet në të gjitha njësitë vendore do të vijojnë derisa drejtoria e përgjithshme e shërbimit social të lajmërojë mbylljen e fazës së parë. Duhet të aplikojnë, duhet shkojnë të aplikojnë, qoftë ato mendojnë që janë familje varfë dhe duhet të trajtohen edhe me këtë sasinë ndihmë që jep shteti, por duhet kemi diçka parasysh që në momentin që ne do themi stop, nuk ka më aplikime, këto do ta bëjmë prezente.